ka ngjarë në kohën e profetit Ali sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte një sahabi i nderuar, por ishte i sprovuar me çka? Ishte i sprovuar me pijen alkolike. Dhe gjithmonë kur vinte ke i dërguar me Allah, dhe ishte i dehur. Sa që sahabut u mërzitën, dikush i godiste, dikush e ofendonte, njëri prej atyre sahabëve ngriti zërin pranë profetit Ali sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "O të mallkoh Zoti. Po si s'ke turp? Gjithmonë vjen pranë profetit Ali sallallahu alaihi wasallam dhe ti i till, pra realisht logjike drejt është. Po shkon pranë i dërguarit të Allahut, njeriu më të mirë, njeriu më të pasur, fisniku që ka nxjerr kjo histori e njerëzimit, nuk ka fisnik si ai sallallahu alaihi wasallam. Dhe ti të shkosh në atë gjendje turpish." Atëherë ky, nga që u revoltu ky sahabi dhe e mallkoi. Atëherë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam thotë: "Mos e mallko, sepse ai njeriu e do Allahun dhe dërguarin e tij." Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam dëshmon se ai njeriu ka iman, po nuk mund të dëshmoj i dërgumi i Zotit se çka ka njeriu në zemër, kur, se nuk e di të shetën. Nuk mund të dëshmoj për dikën që ka besim në zemër. Ky person vetëm se me shpallin e krijuesit të lartë, Zoti e lajmëroi se ky njeriu e do Zotin. Po të dosh Allahun dhe dërgumin është gjë e madhe. Prandaj ku erdhi një sahabi i nderuar tek profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, tha: "Oj dërgumi i Allahut, kur do bëhet kiameti?" Tha profeti Ali sallallahu alaihi wasallam: "Filan, po çka ke përgatitur për atë ditë?" "Dakor, sa e ditë do vi. Ti çka ke bën? Ke bën ai punë të madhe që të përgatitesh për atë ditë?" Ky sahabi i nderuar neli pak u mendu, tha: "Po. Nuk kam ai punë të madhe, oj dërgumi i Zotit. Por tha, unë e du Allahun dhe dërgumin e ti. Këto dy i kam." Atëherë tha profeti alayhi salatu selam, njeriu në ditën e kiametit do të ringjallet me atë që ka dash. Thot sahabët, ai sahabi i cili transmeton hadithin: "Wallahi nuk kam pa dhe nuk kam gjuhë hadith më të bukur se kjo." Edhe thoshte gjithmonë: "Unë e du Allahun, e du dërgumin, e du Ebu Bekrin, e du Umerin, i du gjithë sahabët." Pra do thotë që dakord, ne jemi qenë njerëzore dhe gabojmë, por gabimi gjithmonë duhet shoqëruar me çfarë? Me pendesë. Kjo është marrëdhënia që duhet të ketë njeriu me kë? Me veten e tij. Prandaj thotë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam në këtë këshill: "Wa atbi sayyi'at al-hasanata tamhuha." Thotë, ndiqe veprën e keqe me një vepër të mirë. Është pendimi, është namazi, është sadakaja, që sadakaja thotë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, sadakaja e shon zemrimin e Zotit. Thot, sadakaja e shuan zemrimin e Zotit, si kurse e shuan ujt i zjarrit. Do të thot, që dikush bën gabim, jip sadaka, fal namaz, bëj vepër të mirë, pra që do thot në këtë rast, ja gjerim, e kështu me radhë. Çdo vepër e mirë që bëhet pas pëkatit, ajo e fshirë.